Zotja Slavni, teksa po hulumtoja për para kësaj bisede, pashtë që genocidu përdorë për të parën herë në vitin 1924, në atë që u quajtë murtaja nazifashiste, ju e përmendët disi, dhe unë duhet të pyes, a i ka elementet e genocidit kjo që ju bë qytetarve të Kosovës, dhe nëse po, si kurse thoni ju, pse nuk është pranuar deri më tani ndërkombëtarisht, nuk kanë kaluar pak? Kjo kërkon një punë intensive, jo vetëm të institucioneve shtetërore, por edhe të gjithë shoqërisë kosovare, në veçantë dhe shoqërisë shqiptare. Në përgjithësi, gjithkund ku ka shqiptar, duhet të ngrisin zërin për të vërtetën me atë çfarë i ka ndodhur popullit Kosovës. Sipas nenit 2 konventës për parandalimin dhe dënimin e krimit gjenocidit, gjenocid konsiderohet cilado nga veprimet e kryera me qëllim të shkatërrohet tërsisht ose pjesërisht një grup kombëtar etnik, racor ose fetar si i tillë. Domethënë vrasja antarëve të grupit, cënimi i rënd fizik ose mendor i antarëve të grupit, vendosja e qëllimshme e grupit në kushte të tilla të jetës që do të shkatërronin tërsisht ose pjesërisht grupin, imponimin e masave me qëllim të pengimit lindjeve brenda grupit, transferimi i dhunshëm i fëmijëve nga një grup në tjetrin, janë këto veprime të cilat sipas kësaj konvente ndëshkohen dhe cilësohen si gjenocid. Këto veprime kanë ndodhur në Kosovë nga forcat serbe, siç e përmenda më lart, janë mbi 10.000 të vrarë, 10.000 civil të vrarë, jo ato të vrarë në konfrontim me forcat serbe, por janë civil të vrarë, civil të cilët janë gjetur në shtëpitë e tyre, tërsisht, po, as të uniformuar, as të armatosur, po janë vrarë ashtu si qëtemi ne, si qenjë. Këto veprime, pastaj veprimet e dhunës seksuale, veprimet e shkatërimit të trashëgimisë kulturore, veprimet e dëbimit masiv, spastrimit etnik të Kosovës nga shqiptarët, të gjitha këto elemente gjenden në konventën për parandalimin dhe dënimin e krimit gjenocidit, prandaj ne insistojmë që kjo çështje të gjej drejtësi dhe besoj që këtë çështje do ta ngrisim sa më lart që është e mundur dhe Kosova do ta fitojë të drejtën e saj, në mënyrë që jo vetëm në Kosovë, po edhe gjithiu gjithkund botë të mos i shkojë mendja asnjë diktatori, asnjë pushtuesi që të kryejë ndaj një populli duar fat gjenocid, sepse do të ndëshkohet.